Shikues nderuar, ju përshëndesim, rikthyer sërish në TikTok, ku do ndalemi ditën e sotme tek zhvillimet politike në vendin ton. Kam të ftuar ditën e sotme zotin Eduard Sheldia, ku do ndalemi tek zhvillimet politike në vendin ton. Zoti Sheldia, ju përshëndes kënaqësi. Kënaqësia ime. Zotë Sheldia, unë do doja ta nisja me zonjën Balluku, ku ashtu si e dim tashmë kryeministri Edi Rama zgjodhi të dalë menjëherë në mbrojtje zëvendës kryeministres Belinda Balluku, duke sfiduar ndoshta edhe praktikat institucionale dhe duke e ftuar edhe mazhorancën në një përplasje të hapur me SPAK. Dhe pyetja Linca tregon kjo mbrojtje tashmë që nuk ka të bëjë vetëm me solidaritetin politik, por nga ana tjetër me një frikë ndoshta për implikimin e tij personal në aferat korruptive në bashkëpunim me zëvendës kryeministre. Çfarë themi, shumë e drejtë, Belinda ndryshe erdhi dhe ndryshe u solli. Populli kujtoi se po vjen një, si me thënë, nga jo politike, po futet në politikë dhe po ndihmon popullin. Puna ndodhi e kundërta. Kjo Belinda na doli, siç thot tash, edhe faktet për Belindën nuk i nxori Partia Demokratike, po i nxori SPAK-u. Dhe përderisa i nxori SPAK-u, që është institucion shtetëror, duhet besohet nga populli. Dhe jo mos më thojnë jo shpif Partia Demokratike, jo ande, jo kënej. Ju, SPAK-un, zoti Sheldia, e shihni një institucion të vërtet të drejtësisë, pra jo me dy standarde? Po, jo. SPAK-u ka një të mirë dhe një të keqe. Ka një të mirë që i merr, po i kap të gjithë, ka arrit deri te Rama, po e keqja është sepse nuk po nigjojmë që të konfiksohet asnjë pasuri. Unë do t'isha me mendimin që njerëzit mos të futen në burg, por t'i merret pasuria deri në 2 lek, t'i llogaritet sa llog ke marr, sa ke fitu, sa ke harxhu, dhe në fund fare t'i thohet këto janë kursimet e tuaja. Dhe të shti, nga ku ishte të qohet punoj në komunizmi, i qonte me punu ato të shkretët, pasanikët, ja merte pasurin edhe bëshin fsesaxhi, pastroshin kanalet. Dhe populli do ishte shumë i gëzum, sikur këto njerëz mos të futshin në burg, por t'i shifte populli duke fshi rrugët e Tiranës, duke pastru kanalet, kështu do zeshin mend politikanët e tjerë që ne mos vjedhim. Mendoni, zoti Sheldia, se kjo drejtësia në Shqipëri është futur ndoshta në një fazë ku përplasja politike dhe pushteti i pandershëm nga ana tjetër po tentojnë edhe të pengojnë të gjithë zbatimin e ligjit? Po, shumë e drejtë. Ato nuk e di. Unë e mendoj që ne jemi në diktaturë komplet. Pse? I ka marrë të gjithë pushtetet. Në asnjë vend të botës nuk ekziston një qeveri, edhe qeveria më diktatoriale, që t'i ketë të gjithë pushtetet. Mori edhe avokatin e popullit të fundfare, asnjë pushtet. Kështu që sado që të dojë që nuk jemi në diktaturë, fjalë përderisa e ka marrë të gjithë pushtetet, jemi në diktaturë të plotë. Se nuk diktatura komuniste ishte që të futte në burg, të pushkatote, të internote. Diktatura socialiste është që të lën pa punë, të korrupton, të kërcënon, dy lloje të ndryshme, por të dyja dolën njerëzit në demonstrat. Dhe ato njerëz janë heroj që dolën. Pse? Se aty mund të ishin edhe 2 fishi e 3 fishi, por shumica nuk dalin për nënën, për babën, për vllajën, për motrën, për xhajën, për hallën, për tezën, sepse komunizmi ja ka marrë të gjithë familjeve, ja ka marrë nga njëri, nga familja, nga 2, nga 3, dhe ja ka fut në pushtet, ja ka fut në qeveri, ja ka fut në përzyra, edhe ata i lutën, aman, dërman, mos dil ti, për mu se ai më heq ka puna, dhe çfarë temën ty më, ky e korruptoi këtë popull, o me dëshirë, o pa dëshirë, o me dhunë,
o me lek i ka gjetë të gjithë lloj mënyrat. Është një problem i madh që populli duhet të ndërgjegjësohet. Populli do të thojë trurit, sepse të gjithë këtë punë ai e bën me mbrojt veten, që populli mos i qohet, që vetëm ai miliardat e tij nuk kanë fund. Unë thohet që edhe Berisha që ka qenë i korruptum, por përderisa zotit Berisha filloi me Lulzim Basha që ishte krau djathtë, me Erion Veliaj, me Rama, me Kimetja e ambasadës, me anglo-amerikanët që e hodhën gjyq. Dhe nuk mujtën me i gjeti diçka. Thohet që bota të gjenë, të din gjithë llogarit. Si nuk gjetën ku çdo njeri në këtë botë ka një themër akili. Sali Berisha, diri sa bërtet, edhe thotë, të dali një njeri të më gjej një lek, ai halal, nuk e di, ai është o shenjt, o i ka fut 7 pash në dhe. Por, diri sa nuk i zbulohen, ai është njeriu më i mirë në botë. Zotë Sheltia, mendoni se Partia Socialiste nuk po bie tashmë dakord me Partinë Demokratike për heqjen e imunitetit të zonjës Balluku, vetëm për shkak se ndoshta kryeministri shqiptar është i përfshirë në aferat korruptive që ka bërë zonja Balluku? Po, patjetër, është me 100%. Ai apastafat se Belinda, unë ja kam vënë emrin Belaja. Belinda u bë Bela për Ramën dhe për popullin shqiptar. Se kjo i thot, po të më nxore mu, unë të marrë me vete. Gratë janë motrime, gratë nuk vriten, sikur larg qoftë. Të vritet një gru, e merr vesh një politikane, që s'ka noll ndonjëherë, e merr vesh rruzë dhe marë. Kurse meshkujt i kërcënon kollaj, Erion Velin, me radhë. Ai i lef në dru meshkujt, i kërcënon, i thot unë të vrasë dhe atje ku jenë burge, diçka tillë. Kurse grun, me gratë nuk bëhet llafe, me gratë janë force madhe. Gruaja si do që tjetë është e mbrojtur nga Zoti e nga opinioni. E qartë, Zotë Sheltia, nga ana tjetër, reforma në drejtësi u krijua për të rregulluar problemet e thella të sistemit drejtësisë në vendin tonë, që për shumë vite ishte ndoshta edhe i akuzuar për korrupsion, ndikim politik dhe mungesë besimi nga qytetarët. Dhe pyetja ime lind se çfarë do ndodh me këtë reformë në drejtësi nëse kryeministri shqiptar përdor fushinë e tij politike për të ndalur spak dhe për të mbrojtur nga ana tjetër zyrtarët e tij të përfshirë në aferat korruptive, dhe a mund të krijojë kjo ndërkaq një precedent të rrezikshëm ku drejtësia nuk guxon të veprojë më ndaj pushtetit të lartë? Shumë e drejtë. Ky nuk bëri drejtësi, ky bëri të zhdrejtësi. Sepse ka pas e vërtet që thoshin që gjyqtarët e Sali Berishës janë me shkollën e